Të gjithë personat që ishin në nëhetim për koncensionin e sterilizimit janë thirur këtë të premte një nga një në spak, ku ju jo janë komunikuar zyrtarisht akuzat për shpërdërim të tyre dhe falsifikim të dokumenteve. Në përfundim të jetimeve në nakus zyrtare nga Prokuroria e posaqme kanë përfunduar ishtë dhe vendës ministri shëndësis Klodian Repaj, biznesmeni Eli Rapaj, Genc Byrazeri, Marcela Serianaj, Arben Gjata, Naile Ajazi, Petro Mersini dhe Saimir Kadiu, të gjithë janë të pandehur në lidhje me koncensionen e sterilizimit ma fat 10 vjeqar me vler 100 milion euro, Prokuroria e posaq me ju drejtua se fundmi gjukatës për të kërkuar shtyre të afatit të jetimit, për të kryrë disa veprimet të tjera që konsideroheshin të domozdoshme dhe të vlefshme për përfundimin e jetimeve dhe zbardin e së vërtetës, por gjukatë amiratoj shtyre në afatit vetë me një muaj e 15 dit. Këtë të prem të afati përfundoj dhe prokuroria ishte detyruar të komunikon të akuzat për të pandehurit, Ndërko ish Ministri Shëndëtsis i Lirë Beqaj do të një e zyrtarisht me akuzën ditën e hënë, pasi si pas avokatit a i nuk mund të paracite në sans këtë të premte. Në përfundim të jetimeve, automatikisht i Lirë Beqaj nuk është më person në jetim, por i pandehur, ndërko që krahas koncesionit të sterilizimit, Beqaj është duke u hetuar edhe në ndushimet për abuzime me fondet e bëhes në kohën kur drejton të agjensin Saspak dhe për lidhje klienteliste me kompanit farmaceutike.